A ka të drejtë gruaja në fen islame që të shkojë tek prindrit e saj për gjatë periudhës së lehonisë? A ka të drejtë gruaja që shkojë tek prindrit e saj në kohën e lehonisë? Këto quhen hadithet e vjerrave. Vjerrat për të nxjerrë inatet e tyre me nusat e shkreta, do të zbon më shku ke prindrit e tuaj se je lehon. Je në kohën e lehonisë. Këto quhen hadithet e vjerrave. Janë të dobta, të shpikura, inekzistente, edhe prallë njëkohësisht.